Ka topi bashkëshorten, prija kare, stop, i aty. I prija. Kurse femra që tradhton, digja me benzin. Psh, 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 psh. Digja me benzin. Kështu, e, vetëm kështu bëhemi ne. Kështu bëhemi ne. Në doganë vetë njerëz që thojnë në qoftë se vjedh kaq. Jo dorën, po dhe kokën do të presin për të dytë. Kështu bëhet vëlla. Kështu bëhet vëlla, ky vend. Nuk bëhet, hajde të vi një parti, da të vijmë ne se kemi 13 vit, tash të vjedhim ne. O karin pis. Prandaj nuk vjen njerëzit ore. Se do ne do ngrihen këta tash do vijnë këta e do bëhen këta tash do vjen për doganë këta. Jo, ma jo, duhet një tërmet i madh këtu ore. Këtu duhet një ku e di unë, nuk duhen më shumë më. Që të djathtë janë këta? Pyet për këtë, ky është demokrat, djathtë komunisti, një komunisti, komunisti, A çfarë djathtë janë këta? Shku të ti shka lidhje me komunizmin e djathtë, vlla. Atëherë këtu s'ka tomatë të djathtë. Atëherë le të dalë një mo, atdhetar mo njerëz që i duan Shqipërinë mo aq. Po njerëz që i duan Shqipërinë mo, të dalë mo njerëz, e këta s'u ngopën me leka bre, ku di unë edhe këta që bëjnë leka, bëni leka, bëni leka. E po thuaj ta hajde të bëjmë një. Po ta dua shqiptari, mo ta duash mo, po nuk e do mo. Ju gjithmonë ne na shikoni, ne pa dhëm, pse na shikoni si detka. Këto no, si tatabiqi na shikoni, si bezhishka. Çfarë janë këta bezhishkat mo?